disse, chefe, ela tem uma ouro tão, né? Ela me apreço, não precisa de punho, ela não é. Po e një gjabitutet, tjetër kujna. Ty djoli jam, ty heq më sëmë këqyrë. Një fjole më që me thëtë, porja e qërujtë për pjetë. Po, vëllë, porja ta qelë gjithë dhe dherë. Ti do të me orë të une, në këtë kovend edhe mumë një mumë, e për me qelë dyrt, e me qërujtë për pjetë, jo mune. Po thua? E, moj kunot, po qëka të kom thonë deri që tash, krenejt kanë dollë. Hajde që pas kanë dollë, Tana. Po, rëktor t'i be kur s'ke mujt me nga bo. Kunot, mos u gotë, se ka dalë dole që aty në detë vejim të shkue. Oram, nështë dhe unë nuk jam met, po po më thiri në po shkaj, s'po kam që kam e bo. Pesë edhe unë jam mordë për me shku me kovendu një farë hesopi që s'ju kështit ka poku mirë. Dirbenirë që nështë ja zemrën se valohi, ko gja shumë ishtu bo mas të jepo. Mos u ban marako të zak. Nuk e loni për nejmi me shku prej zemrës. Ruj këtë fjollë për ma vunë, se po më du këtë shpejt ka më e orë dërani. Pajruj edhe pak, diri sa të kryet këtë kuven. Edhe kemi ja një krizmen ujmin. E, sa për krizma, të pëtu bonfshin. Ti ko gja një farë lofazoni, koke. A, dim pëse. Se jam i dashurun. Mashallah, mashallah. Pa hirë ju zatit të mdit. Masi fëmija ka ndosh me shku, të dojt e vetë. Edhe kështu, një unë i prej dojve s'kish pas fëmija, ta fëmi mo s'kan qalipin. Ti 100 ftyra brejki, 100! Qka duesh thuj, veqo nesët, mesën teme një ka sherri juvë.